Humbja e kontrollit mbi organin e akuzës është shpjegimi që socialistët i japin protestës së opozitës brenda dhe jashtë sallës së parlamentit. Është hera e parë që kjo opozitë dhe Sali Berisha nuk kanë më mundësinë të zgjedhin prokurorin e ri të përgjithshëm. Njerëzit janë thirrur sot në shesh jo për të protestuar për papunësinë, jo për të protestuar kundër barfrisë, po janë thirrur në protest për të mbajtur në mënyrë antikushtetuese një prokuror që i ka mbaruar mandati. Se çfarë kanë opozita sot për të mbajtur në detyrë një prokuror cili i ka mbaruar mandati, duhet të jetë një hall shumë i madh. Dhe më vjen mirë që shqiptarët sot nuk janë përgjigjur kësaj thirrje. Për dilemën e tij, deputeti Manja mori sqarim nga numri 2 i PS-s, Tauland Balla, që doli para gazetarëve, ndërsa kryedemokrati Basha fliste para protestuesve. Ata që bërtasin atje, pak syresh, gjysma nga PD-ja e gjysma nga LSI-ja, kanë probleme të theksuara me drejtsin. Ky që bërtet këtu e dini të gjithë, ky ka i hallë shumë të madhë. Aktualisht është një hetim ndërkombëtar për transferta parash të pista e për pastrim parash. Balla shpjegoi dhe votimin në parlament të deputetëve socialist me kartet elektronike të kolegëve demokrat. Monika volli disa karta deputetësh. Një sekond. Volli kartat e deputetëve socialist. E kanë këtë drejt, nuk këtë pjesë nuk ku a heqim dot. Është vesh i keq kjo. Po skemin çai bëjmë nuk e rregullojmë dot. Kur i patëm koalicionin munduam t'i vëmë në rrugë drejt, nuk drejtohen ata. E kanë këtë pjesë me futdurën në xhepa e në Një sekond. Proceduralisht, Leonit ju shpjegoj që karta elektronike është një sistem aksesi në sistemin e përgjithshëm elektronik të kuvendit. Dhe për këtë çështje t'jeni të sigurt që është tërësisht e bazuar në rregulloren dhe në punën e përditshme të kuvendit. Pas përfundimit të seancës plenare, lideri i opozitës akuzoi Edi Ramën se me një puç kushtetues po mundohet të kontrollojë dosjet e korrupsionit që sipas Lulzim Bashës rëndojnë mbi njerëzit pranë kryeministrit. Parlamenti ka konsumuar një puç kushtetues. Edi Rama ka konsumuar dhunimin e kushtetutës për të mbrojtur Sajmir Tahirin, Vangjush Dakon, Qazim Sedinin, ministrat e tij të korruptuar dhe vetveten e tij. Opozita ka mbajtur qëndrimin e saj, qytetarët janë bashkuar, duhet i përshëndes, t'i përgëzoj dhe t'i falenderoj nga zemra. Sot i kemi treguar mbar vendit dhe gjithë shqiptarëve dhe gjithë faktorit ndërkombëtar se ne nuk jemi e nuk do të bëmi kurrë fasad e autokracisë kriminale. Shpërbërja e krimit në pushtet dhe pushtetit lidhur me krimin sapo ka filluar dhe opozita do të vazhdojë me vendosmëri, me besim të madh këtë rrugë në kryet qytetarëve të bashkuar për demokraci dhe liri. Faleminderit.